Tirana përgatitet për të tjera aktivitete me grumbullime të mëdha, ndërsa ekspertët vijojnë thirrjet për ndalimin e tyre. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Albana Fico gjatë një interviste për A2CNN deklaron se mos respektimi masave do të na çojë në përkesim të situatës. Duket sikur ka një relaksim njerëzor i cili nuk i shkon për shtat askujt për të adresuar këtë lloj situate. Institucionet shtetërore, operatorët ekonomik, në auditore e kudo duhet të ndërmerren masa, sepse jemi në kohë për të mos shkuar në një bishes të cilin askush nuk e pëlqen. Por nëse institucionet përgjegjëse, organizatorët e aktiviteteve dhe qytetarët do të vijojnë me injorimin e masave anti-Covid, antarja e komitetit teknik nuk përjashton mundësinë e ashpërsimit të kufizimeve. Nëse ne vazhdojmë me rritje të numërave, kemi të sigurt që nuk do të hezitojmë që të ndërmarrim masa të cilat do t'i shkojmë për shtat detyrës që ne kemi si autoritete, thjesht e vetëm për të minimizuar dhe ndërprerë zinxhirin e infeksionit. Për të shmangur rëndimin e situatës nga përapja e koronavirusit dhe mutacioneve të tij, si dhe rritjen e rasteve të rënda, drejtoresha e SHP-s thekson rëndësinë e vaksinimit. Sa më shpejt vaksinohemi, aq më pak shansi lëm virusit të bëj mutacione dhe ne jemi dëshmitar që një mutacion si Delta e solli pandemin në një ringritje, do të ishte shumë e përgjithshme që këtë ta bënim dhe ta bëjmë me vetëdijen e të kuptuarit që vaksinat të cilat të përdorin janë vaksinat të sigurta. Aktualisht në 100.000 banor, 234 raste rezultojnë pozitiv me COVID-19. Tirana, Vlora dhe Gjirokastra ka numrin më të lartë të infektimeve. Ndërkohë, Dimri pritet të jetë i vështirë për shkak të bashkëqarkullimit të koronavirusit, të virozave respiratore dhe gripit AH1N1, tashmë të identifikuar në vendin tonë.